Brenda në një pjanë ka disa sensor, të cilat në bazë të dhënave që ne kemi dhënë, komandojnë njëra tjetrën dhe ku hapet e mbyllet gjithçka, lidhet veza. Është një investim më i fundit sot, është një teknologji gjermane, Big Dutchman. Është kënaqësi e veçantë që unë t'jem sot së bashku me Ministrin e Bujqësisë dhe të Ushqimit, profesor Panaritin, për të dorëzuar vulën e cilësisë që Ministria i jep kësaj sipërmarrje për shkak të standardeve të jashtëzakonshme të niveleve europiane që ju garantoni, për shkak të sigurisë, për shkak të cilësisë. Dhe kjo teknologji ka që zhvilluar, që ju përdorni, për zhvillimin e shpendarisë, si në drejtim të prodhimit të vezëve, ashtu edhe për prodhimin për mish, padyshim që meriton mbështetjen më të madhe nga ana e Ministrisë, nga ana e shtetit dhe nga të gjithë. E sidomos do thosha edhe nga vetë konsumatorët, të cilët kërkojnë prodhime të sigurta, prodhime të vendit, prodhime të cilat në radhë parë garantojnë kushtet higjieno-sanitare dhe mbrojnë shëndetin e tyre. Unë dua të shpreh vlerësinë më të madh për punën e mrekullueshme që ju keni bërë për këtë investim të standardeve europiane. Ashtu sikurse dua të përgëzoj edhe Ministrinë e Bujqësisë dhe të Ushqimit për punën shumë të mirë që ka bërë për të rikryuar besimin tek partnerët tanë, sidomos europian, në mënyrë që së shpejti të fillojë edhe eksporti i vezëve në drejtim të vendeve të Bashkimit Evropian. Ne kemi gjitha mundësitë, kemi gjitha resurset, me më shumë mbështetje nga ana e shtetit, nga ana e Ministrisë së Bujqësisë dhe të Ushqimit. Jam i bindur që shumë shpejt Shqipëria do të ketë një burim shumë të mirë të ardhurave nga eksporti në drejtim të vezëve dhe të shpendarisë. Ashtu sikurse edhe në shumë fusha të tjera. Vizioni i qeverisë Rama, edhe vizioni kosisht, edhe i Ministrit Profesor Panaritit, besoj se është shumë i qartë për ta zhndruar bujqësinë në një motor kryesor dhe të sigurt të rritjes ekonomike në vend dhe ikosisht në rritjen e punësimit. Unë jam bindur se jemi në rrugën më të drejtë. Është një kënaqësi e veçantë për mua që t'i dorëzoj sot dy aksionerëve të kompanisë Sereas, Edit dhe Muinit, vulën e cilësisë së Ministrisë Bujqësisë dhe të Ushqimit, dhe do t'jap mbështetjen time maksimale për këtë sektor të shpendarisë, padyshim edhe si kryetar kuvendi, edhe si politikan, edhe si një mik i bujqësisë dhe ushqimit, por edhe si një konsumator, sepse duhet ju të them që një nga sekretet e suksesit tim për rënien nga pesha dhe i dietës sime është se filloj mëngjesin me një vezë të zier dhe përfundoj me pak mish pule në darkë. Prandaj do doja t'ja dorëzoja Edit vulën e cilësisë, t'i uroj suksese, sikur se tha Ministri Panariti, kjo kompani tashmë i ka lidhur kontratat apo para kontratat me partnerët e saj europian. Ministria tashmë po thoj se i ka zgjidhur të gjitha pengesat e drejtanishme për të hapur tregjet europiane dhe sigurisht që do të jetë e shpejtë dita kur këto produkte, këto vezë do të shkojnë edhe në tregun gjerman, edhe në gjithë
tregun e bashkimit Europian dhe do ndjemi mirë kur të shikojmë atje vezë të tilla madje në Albania. Urime, suksese. Faleminderit zoti kryetari i Kuvendit. Faleminderit zoti Panariti për gjithë mbështetjen e madhe që na keni dhënë. Faleminderit gjithë edhe për pjesëmarrjen. Sukses, gjithë mirë.